Ndëdje për juve, ju flas nga qendra e Prishtinës. Janë bërë tashmë më shumë se gjysmë ore prej se kur ka mbaruar darka jo zyrtare, nëse mund të them, mes kryeministrit shqiptar Edi Rama dhe përfaqësuesve të politikës kosovare këtu në Prishtinë. Në pjesëmarrës në këtë darkë kanë qenë presidenti i vendit Hashim Thaçi, kreu i PDK-s, Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, si dhe kryetari i Nisma Socialdemokrate, Fatmir Limaj. Këtu në një restoran këtu në qendër të Prishtinës ata kanë qëndruar më shumë se një orë gjysmë, ne kemi qëndruar aty për t'i pritur nëse do të deklaroheshin pas atij takimi jo formal, por asnjëri nga ata nuk kanë dhënë prononcim për gazetarët që kemi qenë aty dhe i kemi përcjellur ngjarjen. Megjithatë, kjo është përmbyllja ndoshta e agjendës tërditore të kryeministrit shqiptar Edi Rama që ka ardhur për vizitë zyrtare në Prishtinë. Ai gjatë ditës është takuar me krerët kryesorë të institucioneve të Kosovës, si dhe me përfaqësues të partive politike, është takuar me kryeministrin Abdullah Hoti, me kryeparlamentarën Vjosa Osmani, si dhe presidentin e vendit Hashim Thaçi. Po ashtu, në kuadër të vizitave të tij nëpër partitë politike, ka qenë selinë e Nismas bashkë me Fatmir Limaj, si dhe në selinë e lëvizjes vetëvendosje, ku është takuar me kreun e kësaj partie dhe ish kryeministrin Albin Kurti. Po ashtu një bisedë telefonike, siç na është konfirmuar, siç i është konfirmuar televizionit, e ka bërë me kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafën, meqense fizikisht nuk ka marrur pjesë përkundër lajmërimit se do ta vizitoj edhe këtë zyrë. Gjatë ditës Ramaj ka injoruar gazetarët dhe media dhe nuk është prononcuar në asnjërin nga ngjarjet që gazetarët i kanë përcjellur. Por na është konfirmuar se ditën e nesërme do të ketë konferencë për media ku do t'i shpalos idetë e ti, diskutimet që i ka bërë me krerët e partive politike dhe të institucioneve të vendit, por si që dim, në bazë të një postimi në Twitter, kryeministri shqiptar ka thënë se këtu ka ardhur për të mësuar më shumë rreth propozimeve të akuzës që prokuroria speciale i ka ngritur presidentit vendit Hashim Thaçi dhe kreut PDK-s Kadri Veselit, që si pas asaj propozim akt akuze, këta janë të dyshuar për krime lufte. Rama këtë ka quajtur në një njoll të zezë, një njoll që e turpit që si pas i është e shekullit 21 dhe e ka quajtur të padrejt këtu akuza. Si që thash edhe më herët, nuk kemi mundur të marrim një qëndrim të tij për këtë zhvillim politik, për këtë zhvillim në Kosovë, dhe po ashtu nuk kemi mundur të mësojmë se çfarë është diskutuar brenda zyreve të partive politike, përveç postimeve të krerëve të partive që i kanë bërë për treguar se janë takuar me kryeministrin Edi Rama. Përndryshe, agjenda e kryeministrit shqiptar ka përfunduar për sot dhe ai është duke kaluar natën në njërin prej hoteleve këtu në qendër të Prishtinës. Siç dihet, nesër ky mund pritet takohet me kreun e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, një rritish kryeministër Ramush Haradinaj, dhe siç na është edhe siç na është paralajmëruar, mund të ketë edhe një konferencë për gazetar. Kaç kemi sa i përket këtyre informacioneve dhe ngjarjeve që i kemi përsjellur gjatë ditës sotme. Mirë, Harris, falem.